shqiptarët do ta ndjejnë marrëveshjen që ka bërë qeveria me Çez, kur shkojnë në arkat e pagesë energjisë dhe kur detyrohen të paguajnë jo më vetëm konsumimin mujor të energjisë, por dhe gjobën e kripur të cilën i sjell kjo marrëveshje korruptive me një pazar të fshehtë dhe kriminal me kompaninë çeke. Sot duam të bëjmë ditur opinionit publik se përveç skandalit financiar dhe politik me anë të kësaj marrëveshje, i është dhënë dhe një amnistie plot ligjore të gjithë punonjësve të Çez, nga pozicioni më i lartë deri tek pozicioni më i ulët, për abuzimet dhe shpërdorimet që ata kanë bërë me detyrën dhe për kjo penale e parashikuar nga Kodi Penal Shqiptar. Marrëveshja është një amnisti mbi evazionin fiskal të dëshmuar tashmë, mbi mashtrimet në bilancin e kompanisë dhe bërjen e pagesave të kundralishme.